Deputeti i vëmërodë për mënesë kërstë të më kërkoj të dal nga burgu hetu e si shutë Para gjyqtarve të apelit u ankua se përveç shëndetit fizik, i është rënduar edhe shëndetit mendorë. Nuk planifikon të aratiset, a i kërkon arrest të shtëpje. Më lejoni të shkoj në shtëpi, kam një grua dhe katër fëmi. Duhet të shkoj në shtëpi të shërohem, tha i akuzuari Kërsto Mukoski. Si pas kamerave të sigurisë në kuvend, Mukoski është një nga deputetat që i hapi dyert e parlamentit nga brenda. Kështu turma hyri brenda në parlament dhe filloj të i ra deputetet. Shfuqizim të arestit shtëpia kërkoj edhe deputeti Lupqo Dimovski, Ndërsa ndër prerje të masës së burgimit kërkuan edhe Munir Pepiq dhe aktori Vlado Jovanovski, deputeti i vëmëro të pëmënes Ljuben Arnaudov dhe organizatorët e protestës për Macedoni të përbashkët Boris Damovski dhe Bogdan Ilievski, mbrëm para mesnatës janë liruar nga burgu i shutkës, pasi tja apeli u apranoja ankesat dhe përcaktoj masën arest shtëpijak. Deputeti Sasho Vasilevski dhe ishë drejtori i byros për siguri publike Mitko Čafkov beten në shutë kësi dhe shefi i Ministrisë punve të brendshme, Dushko Lazarov, shefi sigurimi të ishë kryetarit të parlamentit Trajko Veljanovski, Goran Gojshevski dhe Mitko Peshov, krye shefi njësive speciale.